Kryetari i Bashkisë së Korçës, Soti Raç Filo, është kundër ndërtimit të Tecit në Korç. Qëndrimin e tij kundër ai e ka shprehur përmes një letre drejtuar ministrit të Mjedisit Blendi Klosi dhe ministres Belinda Balluku. Kryetari i Bashkisë së Korçës Soti Raç Filo kërkon refuzimin e kërkesës së kompanisë GPP për ndërtimin e Tec me gaz në afërsi të qytetit të Korçës. 10 banorë të fshatit Sheqeras në Korç kanë protestuar më herët pasi kundërshtojnë ndërtimin e Tecit në fshatin e tyre. Banorët u shprehën se janë kundër projekt ligjit të qeverisë për ndërtimin e Tecit në zonën e tyre pasi ndërtimi do të kthejë zonën në një hapësirë të pabanueshme, projekti që u njoftua pak kohë më parë nga Ministria e Energjetikës dhe industrisë ka marrë statusin e investitorit strategjik me kush nga komuniteti i investimeve strategjike. Projekti parashikon realizimin në zonën e Korçës të një termocentrali me cikël të kombinuar me rendiment të shkatrimit të energjisë termike në energji elektrike me 60% ose me 5.990 me kapacitet 480.9.